Mirë, me në studio tani është Akil Kraja, është ekspert ekonomie pranë Partisë Demokratike. Do të flasim pak për akuzat që opozita ka lëshuar gjatë javës së kaluar, edhe në të kaluar, do të thënë, por që javën e kaluar kanë qenë në vëmendje të një debati, pra që është shkëmbyer midis kryeministrit dhe zotit Basha, dhe jo vetëm, është ai për inceneratorët. Akil, mirëmëngjes, mirë se ka ardhur. Mirëmëngjes. Në fakt pam dje ju keni dërguar dhe në SPAK tani më këtë çështje dhe flisni për grup të strukturuar kriminal. Është diskutuar shumë nëpër tavolina dhe debate politike, por publiku ynë është publik që ndoshta do t'i ketë gjërat më të thjeshta, sigurisht, më të kuptueshme dhe për të kuptuar gjithçka se çfarë po ndodh. Pra, flasim për inceneratorët dhe cilat janë, si thua, ato gjëra që nuk e bindin Partinë Demokratike që e çoi pastaj deri në kallëzimin e SPAK. Nëse mund t'na i përmendë shkurtimisht. Është një çështje me një interes të jashtëzakonshëm për publikun shqiptar, sepse jemi në një situatë pandemike, ku kriza ekonomike kërkon që i gjithë fokusi i autoritetit publike të jetë për publiken, në ndihmë të supermarketit shqiptare, në ndihmë të ekonomisë shqiptare, të familjes shqiptare që është në lëngatë. Dhe vetëm para disa javësh, 1.8 milion euro fond për bujqësi shqiptare i hiqet për t'i transferuar inceneratorëve. Kjo ishte ajo pika e fundit që realisht e shpërtheu këtë. Nga kush i hoq? Nga autoritetet publike, nga Ministria e Financave në këtë rast, për njëri, për sërish, pra 1.8 milion euro që do të ishin ndihmë për bujqësinë shqiptare në një situatë që ne e dimë është e vështirë, shkojnë dhe i çojnë inceneratorëve. Dhe ne kemi plot 4 vite që e sulmojmë, e akuzojmë, kemi bërë disa akuzë faktikisht në prokurori, faktikisht prokuroria e kaluar ju e dini si ka qenë. Shpresojmë që SPAK-u do të ketë mundësi të japë një rezultat për të denoncuar këtë afer, e cila në vetvete ka vetëm 3 elemente dhe besoj që qytetarët duhet ta kuptojnë një herë mirë. Ktu po viven 500 milion euro nga paratë e taksa paguzve shqiptar. Si kjo 1.8 milionçi në kohë pandemie që hiqet bujqësisë. Së dyti, mbas gjithë janë një seria në 10 kompani, është një skem, besoj që publiku mbas e ka parë, pas gjithë këtyre kompanive ka gjithmonë një lidhje, një emër që del njërë si aksioner, njërë si administrator, njërë si ortak, që është ai Klodian Zotos. Pyetja ime e parë është pse ka shumë kompani këtu? Dhe momenti i tretë, flasim për një skem i cila në rrafshin e administratës publike e qasje se si shteti duhet administratojë të mirën publike, përfshirë mbetjet, është një mirë publike mbetjet, është një nevojë publike, është komplet korruptive. Pra, është 500 milion euro në një dorë, në shkeljet ligjit, është gjigande. Sepse në kohë pandemie, kur shqiptarët kanë nevojë për ndihmë, për mbështetje, janë me qindra, mijëra biznes shqiptarë që po mbyllen, ne merrem, qeveria merret duke dhënë miliona euro për një skem inceneratorësh. Dikush nga qeveria montosh edhe në pandemi plera duhen mbledhur, duhen menaxhuar sepse sigurisht kërkohet higjiena, kërkohet. Jam krejt dakord. Pra, pandemia nuk e ndalon një partneriteti publik-privat. Partneriteti publik-privat nuk kupton që pala partnere private investon nga kapitali, pra merr rrisje gjithashtu dhe shteti në këtë rast përfiton në kohë, do të thënë, në vend që të marrë një kredi, e bën nëpërmjet investimit privat dhe ecën gjëja më të butë, pra pikërisht për të mitiguar, për të menaxhuar këtë rrisje. Pra, nëse për të cilin produkt po shpejt. Kjo kompani, këto kompani deri tani kanë marrë 70 milion euro dhe kanë investuar dy herë më pak. Që do thotë, kanë marrë 70 milion euro nga taksat publike, nga parat tona, tuajat, për të investuar në firë në iniciativë që nuk ekziston akoma. Dhe në Tiranë, më rënd akoma, është skandaloze, flasim për lëndfinë e sharrës, paguajmë para që të çojnë plera tona për të mbuluar me dherat e firmave të ndërtimit të Tiranës, dhe ato paguajnë rreth 100 ton për kamion. Truave ndërkohë i sharrës është publik. Tari përsëris pra, plera tona, ne paguajmë taksat e rriturat mjedisit, janë rritur përsëri në dhjetor për këtë inceneratore, pra paguajmë bashkin me taksa që ti mbledh, ja çojmë aty me para tona, paguajmë përsëri që këtu i groposin në truavin ton publik, lanë fili sharës truav publik, dhe e çfarë i bëjnë këto që ta groposin, marrin dherat e bumit ndërtimit në Tiranë, dhe këto kamiona si paguajnë dhe këto, po, e kuptojnë qarë skeme si lidhen lanë fili i sharës me inceneratorin e Tiranës? Pa, shumë është e të mërshme, është histori shumë interesante, sepse kanë lidhje pra. Pa tjetër, në 2015 është një kompani nga Peqini, e cila mori përsipër riciklimin, është një kompani 3R, që lidheshen me atëherë, më qosen banion me vdekjen e Ardi Gjoklet. I ku kjo nga Peqini, vjen një nga Kolsyra, aksioneri traktorist. Ndë një ca kohë ky, një 4-5 muaj, dhe ky tani ja shet një kompani në Holland, e cila është administrator, gjeni kush? Klodian Zoto. Dhe Klodian Zoto përfundon të jetë bashkortak me një kompani që është themeluar nga bashkia Tiranë që është Eco Recycling. Pra ka realisht pronësi dhe ai tani është në sharr dhe merr para si nga riciklimi, si nga mbetjet,
si nga taksa tona. Dhe gjithashtu te inceneratori. S'shmëtuar ende, ai merr para për një instalator që nuk ekziston. E kuptoni çfarë bëhet? Dhe ndërkohë, ja ta them në elementin e fundit, si e tham pak më parë për pjesën e partneritetit. Ai duhet kishte investuar disa miliard lek, që mos i ngatrohet me publikun, rreth 30-40 milionë euro, mos gaboj, dhe ka investuar 10%, domethënë edhe planin e investimit që ka firmosur kontratë që un po pranoj të bëj këtë inceneratorin, do heq kaq para. Nuk është sipas planit. 10%. Pra, nuk e ku ta kapësh. Është një skemë e cila realisht kërkon të fshehë pronarët e vërtet, është një skemë e cila është gati më vjen keq ta them për Shqipërinë diletante. Diletante kanë lënë kaq shumë gjurmë. Ka patur një aksident ministri Ahmetaj me një nga personat i cili është i lidhur drejt për drejtë me këtë skemë si bashkëtuesi i një inceneratori të Elbasanit. Ky person, një vajzë re 20 ca vjeçë kur është krijuar ky inceneratori, pra imagjinoni, një vajzë 20 ca vjeçë jo me ndonjë ekspertizë, ndërton një incinerator, bashkëtuesi i kësaj vajzës pëson aksident me Arben Ahmetajn, Arben Ahmetaj ndërkohë ka paspunuar në të shkuar me Klodian Zotën pra, në Hermes, bashkëtuesi i zonjës që është aksionere në incineratorin e Elbasanit, ka qenë një aksident me makinë bashkë me ministrin Ahmetaj, ku? Në Maqedoni, një muaj para se t'i jepej kontrata incineratorit Tiranës. Ata janë bashkë në të njëjtën makinë. Që do të thotë se njihen me njëri tjetrin. Do të thotë që udhëtojnë me njëri tjetrin, nëse keni parasysh, i kujtoni shumë mirë, ka qenë gjatë viteve 3-4 viteve të kaluara, ka qenë disa udhëtimisht ministri Tahiri që udhëtonte me disa individ jashtë Shqipërisë, zëvendës ministra të brendshëm që udhëtonin jashtë Shqipërisë ose marrin. Ne kemi ndodhur gjithkohë që udhëtojnë. A udhëtoni ju shpesh herë me kriminal në makinë, të cilët janë në kërkim, a udhëtoni ju shpesh herë me fitues tender, të cilët firmosin? Ne nuk jo, eksakt. Jo, po ka rëndësi kjo. Keni prova për këtë? Patjetër që kemi prova. Është një është bërë tashmë publike, për shkakun ja, kjo është fotoja, makina, dhe nga tipsi, me datë, dhe më zgaboj, 13.7. Ka qenë dhe raportuar nga Berlini, Mirel Mërtiri, dhe... Ka qenë dhe shumë i rëndë, po, po, pa tjetër, dhe ja, ku është dhe proces verbal i policisë Maqedonasë e Qeverisë. A i të shpjegoj ministri, a është konflikt interesi apo jo, që a i u thonë me njerës të cilët janë lidhur... Ministri Ahmeta nuk është pronocuar asë njerë për këtë. Djenë opinion, a i tha që do t'ja pogarin e mi presim të gjë, dhe djenë opinion, mision opinion. A i tha që do të shkoj pjesë në debatin në opinion, shpresojmë që shkoj këtë kurraj dhe t'i jap qytetarëve për gjë. A morin telefon, se nuk e jap. Po, patjetër. Kështu që të shpresojmë që do të ketë transparencë për këtë dokument. Ti përmendë një emër, Klodian Zota, ai është person privat, kam përshtypjen merret me biznes etj etj këtu s'ka asnjë gjë. Ju po aludoni që pas ti fshihen të tjerë. Sigurisht. Kush pra, aludoni ju apo keni fakte që mund të provoni se është sepse ju e kam parë këtë gjë, prandaj nuk dua që të bëj suspan kod, ju keni thënë që bas se mund të jetë Edi Rama apo është Edi Rama. Tani, që ti përgjigjem. Për shkak marrim rastin rastësor. Inceneratorin e fjerit nuk e përmendëm. Është një kompani BCG-e e cila merr një VKM, pra vendim të Këshillit të Ministrave, drejtuar nga kryeministri, Këshilli i Ministrave, kryeministri. Dhe japim, kjo kompani është krijuar, dëgjojmë me vëmendje, me 25 nëntor 2015-s dhe 6 muaj më vonë, në 4 maj 2016-s, 6 muaj më vonë, këtë kompanisë japim një bonus për ndërtimin e inceneratorit në fjerë. Çfarë ndodh tani? Në janar 2016. Bonusi është favorizim. Favorizim patjetër që thjesht më parë. Të gjitha gratë duhet ta theksojmë kanë qenë gati me një konkurrent, të gjitha. Dhe ka qenë pa kërkuara. Jepim edhe bonus në rast që hapet konkurrenca, ti jam bonus që ti jemi i sigurt që mos na vini konkurrent. Tani ç'ndo? Kjo BCG-ja 25 janar e blen ITS-ja. Kush është ITS-ja? Integrated Technologies. Kush është ITS-ja? Klodian Zoto. Pra, Klodian Zoto blen një kompani e cila merr një bonus dhe ç'ndo? Dhe pse ishte kaq e mirë kjo kompania dhe që kishte bonus, kjo tërhiqet. Tërhiqet rrugës, e lën fare. E lëm komplet rrugës dhe thotë, e diqarë, unë po vazhdoj me një skemë direkt, mes nuk po përdor fare këtë BCG-e, që mori dhe bonus nga VKM-ja, pra nga Këshilli i Ministrave, po vazhdoj me një kompani tjetër të lidhur me dhe me Stella Guga, një kompani e huaj, dhe po krijoj inceneratorin e fjerit. A kuptoni çfarë bëhet? Do të thënë, këto janë kaq të fortë, sa që marrin bonus me VKM. E kuptojnë se e rëndësishme bonus me VKM për një tender 30 milionë eurosh. Dhe di çfarë thotë, unë s'pas kam nevojë fare për këtë kompaninë e krahas. Po të rishim dhe pa aplikoj vetë. Zeli im për t'i dhënë zgjidhje. Po pra, okay. Problemi të plerave. Shumë dakord. Nëse është kryqëz, duart kryq duhet të bëj diçka. Nëse ka zell, shumë mirë. Pse inceneratori i Fierit zvarritet tashmë prej 2 vitesh? Pse inceneratori i Tiranës zvarritet gjithashtu prej 2 vitesh? Apo bëhet projekti? Projekti duhet të ishte gati për më tepër, ju ishte me çelësa në dorë, domethënë duhet të ishte gati për të përdorur. Shikoj, zvarritet me 2-3 muaj nuk shqetësojnë shumë njerëz se janë. Zvarritet 2 vjet në fshinë e Fier, jo pritet të diçka për Fier. Para një vjeti 500 milionë kjo zvarritet me 2 muaj ku ma gjen, duhet të them, ha? Ja, po dhe ka rëndësi kjo. Është bërë një studim fizibiliteti për inceneratorin në Fier, në Vërrin, projekti i parë. Pati protesta, ndryshoi një herë, ndryshoi streti, nuk ka ndryshuar as studimin e fizibilitetit. As studimin e fizibilitetit, po si mundet se ajo ka tokën, lumenjtë, në toksore kështu me radhë. Në Tiranë, ai dini ju, 430 milionë euro kushton në Tiranë inceneratori, nuk kanë ende lejmë disore.
Dhe kush e ka refuzuar? Në janar vetë Blendi Klosi. Pse? Sepse legjislacioni thotë që leje mjedisore jepet kur projekti mbaron. Se atë fillon impakti mjedisor. Apo jo? Bim dakord? Shumë bukur. Po sa para e keni dhënë ndërkohë inceneratorit Tiranës? 23 milion euro. Akoma s'ka filluar fare. E kuptoni çfarë masit. Dhe njëri tani pati ka një keq kuptim edhe ndërpjesë se po është realisht nuk di ke ku ta ka, po është ky 29 euro që përtoni keni dëgjuar. Edhe tani jemi batutat ore, po është 29 euro sepse është për incinerim. Po jo, më jo, po japim për t'ia çuar aty. Sepse nga incinerimi ai merr para të tjera, sepse kur ti djegur është sikur nafta. Un po çoj naftë pa lek. Bides po të paguaj që të t'jap naftë. Është plerat këtë rast. Plerat digjen, prodhet energji elektrike, ai merr para nga energji elektrike. Pra merr lek për t'i groposur që ne t'ia djegim, që të shesë energji elektrike dhe nga riciklimi. 500 milion euro, një dorë shkelet ligjit, në kohë pandemie, ku shqiptarët ka nevoj për mbështetje ekonomike, familjet shqiptarë janë në nevoj sociale, ka me mira shqiptarë pa punë, dhe këto kanë mendjen për të marrë milion euro. E kuptoni se erën që është të ata? Po për të rukësura, se pyti që bërit e Blendi, pra se dhe Zoti Basha e ka thënë këtë dhe bërit pyti dhe ti e ndaljen të publike. Cili është të kapet peshku i madh, pra cili është peshku i madh? Kush është peshku i madh i gjithë kësaj historie, sipas jush? Peshku i madh fatkeqësisht në Shqipërinë tonë është, un kam, domethënë më të duket si science fiction kjo që do të them, por un kam shumë frikë që është një rrjet, nuk është vetëm një peshk. Është se ato peshqit vizin në tufë, keni parasysh? Domethënë kryeministri u pyet me drejt kush është pronari, nuk përgjigjeshe dhe u ndruaj shumë se pronari mund të jetë ai, tjetër kush, por mund të jetë një rrjet internacional i cili mund të lidhet me importin e mbetjeve. Në të njëjtën periudhë që flasim për këtë incinerator, është votuar ligji për importin e mbetjeve. Më bani mend, ai vetë kundërshtonte, pastaj e votoi pse vallë. Dhe kryetari Basha ka thënë një batutë shumë të bukur, ne eksportojmë drogë për të importuar plera. Këto trenë të incinerator ka një volum djegës shumë të madh. Dhe kur ti fut ligjin e importit mbetjeve, kur ti fut imani mend problematikat e kësaj qeverie për të bërë djegje, ne jemi shumë shqetësuar. Madje edhe për këtë Ekotiranën ka fjalë së fundi që mund të ketë aksioner përsëri nga jashtëtitë që mund të vinë për të nxjerrur bashkinë Verona, e cila disa elemente të cilës ishin të lidhur me ndragetën, me ndragetën janë arrestuar një kryetar bashkie në Itali. Që do thotë, ju më pyesni peshku madh në Itali arrestohet një kryetar bashkie me ndragetën. Ai kuptoni se ai thejë është kjo punë, ndërkohë kryeministri jon, sa i mirë tani gjatë. Po, sikur se nuk dua, e kuptoj. Po e kuptoj, po po është mirë të flasim gjëra që mund të shohim sepse ndragëta këto gjëra janë kudo edhe nuk di ti kudo në Europë një kryetar bashkie të arrestuar lidhur me ndragëtën. Në Verona po pra, po është një qytet, është një qytet goxha i mirë, dua të them edhe ndon. Edhe pra, mendoni çfarë do të thotë. Në këtë tonën, në këtë tonën këtu. Kemi pra një incinerator që është për të ndërtuar në Tiranë, 70 milion euro që janë dhënë, diçka tjetër ndoshta edhe çik më shumë për të ndërtuar këtë. Ato nuk është bërë akoma dhe ju dyshoni që mbas këtyre janë vetë politikanët dhe qeveritarët që i kanë patjetër. Pse janë këtu pyetja ime është pse janë aq shumë kompani? Sepse unë e kuptoj që nëse unë dua të merr me një biznes, unë hap një nipt apo dy, po themi dy përgjigje. Ju thoni mbas se skemia politikanët, po, në 2014-ën brenda një dite për incinerator Elbasanit janë miratuar 9 procedura brenda një dite. I mall, don bashkohet që me tokën në Shqipëri, ne dim si është administrata, 9 procedura brenda një dite nga i ministri i Ministrisë, nuk ka shans. Certifikata duhet një ditë më një skup. Ai dini ju që do të ndërtohet një land thirrje në Vlorë? Në Vlor, rrisi e muajit qershor, pra në mes pandemisë, të përsëri kanë mundë për të hapur land thirrje atrin, dhe kush është një kompani që ka hapur filialin në Vlor? Integrate Technology, Klodian Zoto përsëri. Që do thotë pse kuptuar peshin tjetër, po patjetër, pra po puna është çfarë bën te Klodian Zoto përpara që fillon e hap filiale ku ka një incinerator në Shqipëri apo një lancion në Shqipëri? Çfarë bën te kjo kompani italiane që kishte kapitalin 10.000 euro, një 70 e ca vjeçar, një pensionist? Mirë, të pyes edhe një të fundit, me që të kemi këtu. Lutem. Çfarë bëni ti këto 4 vjet? Sepse ose më fakt 8. Se është e drejtë si pyetje. Ky ka operuar për një kohë shumë gjatë. Pas ka bërë namin, ka bërë rrjetin, ka kapur Fierin, Elbasanin, Vlorën, Tiranën, etj. Pse tani këto akuzat të Partisë Demokratike dhe jo një vit më parë, apo prej, 2 vjet më parë? 4 vitesh ne luftojmë për të dhënë drejtësi për jetën e Marta Dit Gjoklajt. Prej 4 vitesh ne luftojmë për incineratorin e Vlorës, ashtu dhe protestat e Fierit, ashtu si dhe për landfyrin e Sharrës. Censura mediatike, censura politike. Si ju e keni aksesin? Unë kuptoj që shikoj me këtë nuk kam. Akil Kraja është një ish antar i Këshillit Bashkiak, kryetar i Komisionit të Shërbimeve Publike, interesuar në vetë të parë për sa i përket politikës. Ka shumë miq në media, nuk është dhe pamundësia jonë për të komunikuar, madje ka pasur refuzime nga mediat për të trajtuar këtë temë. Kështu që mos të hyjmë në detaje, mos të hyjmë në emra. Jam ai do të thonë kryetari i Komisionit të Shërbimeve Publike të Bashkisë Tiranë,
për 4 vitesh, ju lutem shikoni Facebook-un tim, shkoni deklaratat e mia që ku është shkruar Ekoterana, shkoni akuzat tona, protestat tona për ditë gjoklaj. Do të thotë Partia Demokratike ka dhe akseset të tjera dhe njerëz të tjerë, nëse e merr një çështje mund ta çojë ku do doj. Droga banalizohesh duke thënë mushkonja për vite me radhë. Mos harroni në 2013 në 2014 ne lam parlamentin 6 muaj dhe atëherë nuk na besuan. Çdo item madhore, çdo skandal madhor me muaj, me vite, tallë, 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 do të thotë vërtetë. Ne thonë vërtetën ndaj kupës sa batuta dhe ne thoshim vërtetën, ne luftoheshim dhe mediat më sa kishin mundësi të bënin veprim dhe pasionin këtë të vërtetë kanë përpjekur. Cilat janë pritshmëritë e SPAK-ut tani? Tani ai SPAK që un pritshmëritë e SPAK-ut të popullit shqiptar, të opozitës, të mazhorancës, të çdo po themi individ i cili e ka me seriozitet drejtësinë janë madhore. Ne presim nga SPAK-u, nga reforma drejtësi, rezultate të prekshme. Kapin e peshkut madh, pse jo ndonjë kryeminist, ministër, drejtor agjencie. Mund ta marrim këtë si një shenjë besimi te reforma në drejtësi. Edhe një çfarë po them, pritshmëritë janë këto. Okay. Që do thotë, nëse këto pritshmëri nuk kapet, zhgënjimi do të jetë shumë i madh, shumë i madh. Akil, unë të falenderoj. Ju falenderoj juve. Faleminderit. Akil Kraja, zonjë zotrin, eksperti ekonomisë, pra Partisë Demokratike, për folur pak politik, pak ekonomisë, ose siç na prek në këtë temë të inceneratorëve që janë akuzat e momentit. Në vëmendje. Faleminderit.